keni qenë të djelen në fakt që bo lajfi, keni pa dhe më tonë krejt mënyrën e procedurën e gjithë shkafit që shkan lajfi, jo jeni dytë që jeni nga, keni pas mëndësi edhe fatin e keni pas që keni pa, veç dy vajzat para plakesh që ka qenë javën e kalume, dhe është apër juve është pak ma e letë sësa që ka qenë për ato, sëse në misionin e parë, as ju vetë nuk e keni ditë se qysh ka me shku rjeva dhe qysh ka me shku mënyra e paraqitjes së jutjen e kapën e lave. Kështu që keni pas mundësi, keni pa ato dyjat, keni pa emisionin live mrenda për mrenda emisionit që shkan, po edhe mbi gjitha takimi jon, puna jon, është që mënyra ma e mire mund shumë në qenë e prezentimit të juj të djelen që vjen. Parimi kryesor është qetësia. Qetësia e dyve dhe me thonë para se më fut mrenda për mrenda emisionit edhe transmitimit. Që spaku bilim një natë ma heret, shtunën me plejt mirë, të djelin me konë shumë përshu, shumë këpilt, edhe mbi gjitha me pas një qetësi mrenda për mrenda vetë vetës. Normal se ki edhe momentin si kleqme. Më dhonë rrëth për rrëth të të mëtë vite të ndullin rrëth loj gjërash. Në të rego për shumë disa momentin si kleqme që ki pos në mësate. Dë gjëmë ti tash. Ti për shuzën, labin sët, që ki për shuzu mësafirin javën tjetër, javën që vjen. Kështë që lej pytjet për mësafirin, e mos i hargjë për labin, mu vetëm një, qka do një mërënda për mërënda emisionit, a ju duhet një qka ndima jeme për të djelen që kena me qenë live, se për pytje, unë mu përgjigjën pytje, vina jo ullëna aty, edhe do një pytje përgjigje, mos i hargjit një pytje për... Dillan, keni me qenë tullën pikrish këtë pjesë, po sa të spiro këto se zvan. Ja, deri djelen në tash me janis për klashit më ullë, po shko gja shumë, bash. Nëse, në fakt, keni diqka për me pyt, saj përket të djeles që vjenë. Që në kështë këshillu ti me përna Dillan, para se marrë në emision? Para emisionit, mas parti mu lo, mu bo gati. Po, jo para emisionit, unë e thash me flejt ma herët, atë qështunën me konë qetë kur gjoni të djelen, sëpari a ke shi apo ke djel, mi thonë vetit që së dërsh dita e mirë dhe me plët energji dhe pozitivitet, që ka me më shku dita në bare mirë, që ajo është primare, e kur të vjenë dherit e kjo këto, dyve ju thamë vetvetja. Vetvetja. Jo labi, jeni jo. Labi është lab, edhe nuk u mund është asti me konë lab. Po vetë vetja juj që shikusim ju planu, ta mund që duhet. Për shkak që unë këm qenë vetë vetja, s'këm qenë kopje kërkujna dhe që ta shikusim ka planu. Për që edhe për juve du që ju me konë vetë vetja, jo imitim i as kujt, i dikuj tjetër. Kur jeni vetë vetja dhe shikusim ju planu në mamirë dhe ju. Përshëndetje gjithve, si çdo të vjel, edhe sot jemi së bashku me emisionin i kafe me labin. Përshëndetje shikues të dashur, ju falenderojmë për zemërsisht që keni zgjedhur një kafe me labin. U përcini emocion në pak. Leonora e kupin thët, emocione s'ka duhet me unda. Na duhet me unda këtu bashk, përshka këse ju këshko një drejt Glam Radios këto momente. Forca për të djelen dyve. Ju ka rash rida dyve. Tregojeni vetën, sepse dikush për juve, njëni për juve. Ka me pas fatin me vazhdu garen, po edhe aj që se vazhdojnë garen, pa marë për asysh, besoj dhuroj që ka me pas një rrugë tim të mirë tjetës.
Përshëndetje për krejt shikues të emisionit Një Kafe me Labin. Jemi me Astritin edhe me Besmirin. Edhe tash kemi para se me shku në studio dhe me ju spjegu punën ma detajisht për radio, kemi përgatit nga Një Kafe, me që jemi edhe në emisionit Një Kafe me Labin. Ujim vë që kemi qit. A dëni me sheqar a pa sheqar? Okej. Unë për të regoj që puna në radio, kjo është dhe më thonë ambient i glam radios pa të rastin me pa dhe diskon, ku punohet puna gazetarve, pa të rastin, cilën në dëne? Me apo pa shëqar? Pa të rastin me pa dhe ambientin, pa shumë që do të me qenë shumë kreativ, për me të apë një frymë shumë të mirë, për me qenë gjithmonë i relaksum edhe me japë maksimumin në punë. Më mendoj që jo veç radio, po si cili vendi punës duhet me pasë një ambient të mirë. Për me u relaksu fillimisht, me u një stafi mirë me njëri tjetërin, me pronarët, me drejtorin, me të gjithë. Edhe gjithë shka shkan të bua ma e letë. Më thonë me kriju një teamwork. Hajde. Qëka ju interesan rrëth radios me ditë ma shumë? Okej, mu pëm interesan para se me fillu ti në radio. Cëllë po një inspirimi juj për me fillu në radio? Ona personalisht e kom fillu me punu në radio me një periudhë kur kom qenë emocionalisht shumë keq, më kom të bo një punë krejt tjetër, krejt diqka tjetër prej kësaj, edhe si më kom të kalu momentet mira asë me punës, se kom dashtë, asë me menajmentin, asë me kurgjo edhe rastësisht e kom po konkursin edhe kom thonë this is it, duke do ashtë muzikën shumë edhe kom hyj, kom apliku në konkurs, jemi ftu ma ndej në intervista në audicione edhe kështu ka fillu gjithë qka. Ama se kom menu që kom e kon shumë dashni që është në këto momente. Mirë. Në disha me dvejtë, qysh e një vejtë tënë, kër je në radio, edhe e një zonin tënë, tu u një të dëgjusë. Kër jemi live, nuk e menoj, jam shumë rahat me zonin tëmë, shumë rahat me vetën, kër jam live në transmitim. Po kër e dëgjaj vetën, me nëjë reklamë, ose me diqka, nuk kam përqenë zonin jam heqë. A, po shkojmë tash në studio, edhe kemi me i bo disa prova, me pa edhe ju vetë punën edhe ndjesin që është më punu në radio. Hajde, ikë. Shpresoj që kam përqy kafe, që ja kena bu në Anglam Radio, se veç Labis dhe në me qitë kafe, apo? Që shpido këtë studio? Shumë mirë. A jeni për irë po në radio, apo keni qenë ma herë në Ikon? Për mu është eksperienca e por, që i kom dojtë për televizionet edhe për radios. Wow, edhe s'pëdo kështë që ki emocion, kështë të diqka? E mojnë vejtë. E mojnë, a, mirë. Radio, në emision, në kumbos, në televizion, kumbos, rasime, kom. Okej, para se me shku me provën që kemi me bo, a keni ndë një pytje që ju interesan rrëthi radios me ditë? So është vështirë eksperienca që ke posë, deri tani, vështërësit që ke posë? Për mu duke qenë se jam prej një profesioni krej tjetër, jam ekonomista me profesion, eksperienca në radio, në fillim, kur kam fillu, ka qenë shumë vështirë, po që ka është këshila marë nësishme, është që s'duhet me udorzu kërë. Për të regaj që gjatë gjithë muajt parë, kur kemi fillu direkt me transmitimin live, ka momente kur t'vjen me kajt, ka momente kur t'vjen me këtë, ka momente kur je shumë i dëshpërum, veç e rëndësishme është që nuk duhet me u dëshpëru as njerë, edhe me hek dorë nuk bënë, në rrasë se dëni që të profesion. Për ndrysha, radio është dashni. E kam edhe një pytje, Ana. Te që është një shambull kur njerës të gjojnë live, edhe ju jep shambull informacione? Jo, informacione, për jep këshillat mira, e bënë më një mirë një njëre, kur është dëgjus, shambull është keqë.
në situatë këtë keqe. Nuk është që na tregojnë ndonjëherë se çfarë gjendje emocionale e kanë momentalisht, veç se pranojmë shumë shpesh SMS-a ose edhe misionin cilën unë e bëj pjesë, unë dhe Arsimi, është emision interaktiv ku kemi bashkë bisedim me dëgjues përmes SMS-it, përmes Viber, na dërgojmë foto, të komunikacionit e kemi pas shpjeguar në disa emisione të kaluara të Elabi. Është ndjenjë shumë e mirë kur t'japin komplimente edhe kur t'thojnë jeni ju që ata që po na ndreshni ditën, është ndjenjë shumë e mirë. S'ka ndjenjë më të mirë se sa me ditë që po e bën dikën me unë mirë. Mama të gjusë të doshur, tash po e kem propozimi numër 5. Mërëvëna da shikus të ndërruar, pas pozitës 4 të cilën e dëgjuam, tash jemi në pozitën e 3 të cilën dollet. Okej, na i dëgjum dy provat. Astrid, pate emocione, që është shumë normale, edhe qështu dëk mas pari të regëm, të mandej të regëjnë. Se eksperiencë, më në me thonë eksperiencë e vogël, pra dyqysh ke shumë e mirë, edhe shpresoj që në shatarë në nuk bjerë më mirë ma shumë e to. Okej. Okay. Stresin edhe emocione. Normal. Emocionin kur të largojsh, ma sa ne është atë që të bëhet pjesë e jotja, të bëhet rutinë, si kur, kur flet me shoqnin tonë dhe me një kafe, që është të bëhet edhe radio, që nuk e menon ma, veç është pjesë e jotja, e rutinës tonë. Besmir, një zo gëgja radiofonik, ha? Që shonive? Super, kështë e rapor, ndiva shumë mirë, kështë që nëse më duhet ma shumë kohë për mes radios, kështë që kom në gjuhë ose radio dhe ma erët, po kështu si eksperiencë për e parë, më ndërshë, super. Okej, Ljabi me nëjë që djemat i kitë gatshëm për më u këthyjnë studion tënde dhe me marë vendimin.